Për njeriu që kur është 5 vjeç deri në mosh madhore, pastaj dhe i vjon për ditë, jo shumë, por jeta në cirk ka qenë e tillë për Rubin Zunën, i cili është me ne sot në studio këtu, na treguar pak se si është të jesh një artist cirku. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Rubin. Mirëmëngjes dhe ju. Kënaqësi që të kemi në studio dhe për të mësuar më shumë sepse pak nga ju ose kolegët tuaj i shikojmë në media apo që të flisni edhe për të bukur dhe të vështirësinë e këtij profesioni, sepse është i vështirë apo sepse është një profesion që kërkon gatitje lart fizike. Sidomos cirku që është art specifik. Jo vetëm nga ana profesionale, po edhe ato anët mbrapa skenës, si e thon arti ka brylla, si thon këta. Po që më e vështirë është ana profesionale për cirkun, duke qenë edhe art shumë i panjohur për publikun këtu në Shqipëri. Kjo e bën akoma më të vështirë këtë punë. Është vërtet se ne në fakt kemi pas rastin të shikojmë disa përcirqjeve të mëdha në po themi televizor her pas here dhe në botë është një fenomen jashtëzakonshëm. Cirku ende mban shumë tifoz, po quaj edhe tret shumë publik. Më na trego pak si ka qenë për ty ky udhtim, si nisi, si ka qenë për ty ky udhtim në cirk, si u ndave gjithjetër? Jo, praktikisht unë e kam trashëguar me cirkun nga familja ime, nga gjyshi dhe nga babi. Kështu edhe unë lindi ideja mu. Unë aty, si me thonë, aty kam lindë. Aty kam lindë, unë jam rritë këtë cirku. Aty kam lindë dhe më thonë kam hyrë shfari i vogël, 5 vjetë fillova stërvitjen, pavëgjisë në ambjendet e cirku të hyja që një apo 2 vjetë sa mërë të babë, sa kam qenë atë ko. U bashkova trupës cirkut, basi ku mbarova studio në specializimin e cirkut, u bashkova trupës, mbarova to që kësha komisionë e teknike profesionale që i kemi në tonat, që lojë fati fillova punë. Edhe aty vazhdoj akoma sot. Me pak shkëputje të vogla, domethënë, shumë pak shkëputje të vogla. Po pse të rrasin Rubi i cirkut, Rubin? Ti duket sikur edhe identitetin tënd e ke lidhur domethënë me cirkun. Çu njohin njerëzit edhe në celular, ajo trokolli çu del, Rubi i cirkut. Rubi i cirkut ashtu del. Jo, kjo ka qenë kështu që në shkollë, në shkollën gjimnaz ku ishim, gjithashtu më thoshin i bishin shkurt mësuesët, shoqë të klasës. Kështu që të mbeti domethënë. Cirku, cirku, Rubi i cirkut, kështu e thonin që atëherë. Shumë interesante. Nga numrat e tu, cilat janë ato më, si thua, të përfaqësojnë më mirë, edhe ku ti, si thua, i ke si ato krenarin tënde? Jo, bëhet mirë që janë bëhet këtë pyetje. Nga numrat e mi janë ekuilibër bambu. Duhet ta kem sillë tu, duhet ta japi. Më thënë, me një bambu në sup. Pra një shkop i madh bambuje. Shkop i madh bambuje. Sa i gjatë shkopi? A shkopi është 7-8 metra. 7-8 metra shkopi, okej, që ta imaginojnë. Pra ti e vë shkopin në sup. Vertikalisht. Vertikalisht. Si për hypën të goca. Edhe bënë ushtrim akrobatik, unë i bajnë ekuilibër. Një e ke supe, një e ke koka në ekuilibër në balë. Pra janë dy shkopa? Jo, jo. Veç e veç, ka përmanësin e veç e veç. Qa, vajzat e janë njëtin shkop? Jo, jo. Dhe ti në banë bi kokë? Êshtë tjetë shkopa, tjetë shkopa, ja. Oke, wow. Janë dy shkopa në bidë supe, si tu ashtë. Ka qenë, këto tjet janë prestigjatura, zhonglerë, që sepse jam shpërndanë shumë profile. Jam shpërndanë në zhonglerë, në klohun, në prestigjator, në akrobaci, në ajer. Pa e specifika që kam unë, për cilën unë jam trajnu shumë vite, është bambu, një gullibën bambu. Qëfar të përqenë më shumë të kjo profesion? Sepse spektatori cirkut është një spektator, si tu është, jo tipik, jo detyrimisht fëmi. Aty mund vinë edhe të rritur, mund vinë njerëz që kanë qeftë të vërtet të dëfren. Kjo është ajo që më përqenë më shumë. Kjo është ajo që më përqenë më shumë. Publiku është ajo që na jep kënaqësi më të madhe. Cili është publiku i cirkut në Shqipëri? Ka nga gjitha grup moshat, fakt. Ka nga gjitha grup moshat, se ato që e sjellin fëmijët janë prindrit, vëllezërit e motrës që shoqërojnë. Dashi pa dashi dhe ato bëhen pjesë publikut tonë. Tani, pandemija e di që ju ka penguar diçka. Eksakt. Sa ko bë pa një shfaqje si zhduhet në cirkun kombëtar? Atëherë, do më thonë, për e njësës pandemijës, ku filloj vjetë, diku nga marsë, më mos gabohem, dhe dhejtë është në cirkun kombëtar nuk është janë zhvillë bëndën në ambjente të cirkut, në qadrë nuk është janë zhvilluar shfaqje. Por, nësë kemi dhejtë pushim, kemi punu, kemi bërë shfaqje në teren, në përparqje, në ambjente të hapura, që të kemi edhe kujdes koronën. Po, shikojmë edhe këtu që jeni improvizuar në një ambjent të mbyllur. Po, këtu ka qenë ke para pandemitorit, ka gjesh vetore cirë, është zhvillua në ambjente të muzeut komtarë. Një pjesë. Jo, gjesh vetore duhet të zhvillu në cirën komtarë, duhet, po nuk dhe përsi ka tishtë në arsye që është zhvillu këtu. Që po mendimin tim duhet të ishë zhvillu në qatë një që e prajtët, duhet të ishë zhvillu, po nuk e di pse e bëmë këtu. Rubina, a ka të rinjë që kanë dëshirë të hynë në cirkë? Të rinjë ka, dëshia është shumë e madhe për të artë. Dëshia është shumë e madhe për të futur, bërsh pjesët cirkut, por
ka dhe një gjë tjetër, sepse akrobati di shumë mirë veten kur është i paaft. Ose kur është i aftë, ti të gjë është, a e pranon apo nuk e pranon, që është apo nuk është i paaft. Ai di shumë mirë si është. Dëshira është edhe njerëzit që mund të stërvisin janë, nuk është se janë. Duhet pak dëshirë. Është sinkon kur ti ishe fëmijë? Edhe trashëgove këtë nga gjyshi, nga babi, siç po thua, jo, apo nuk është në atë kohë. Nuk është në atë kohë. Nuk është në atë kohë. Po mundësitë janë në atë kohë, sepse unë po mendoj janë. Domethënë sepse tash kushtet janë akoma më të mira, flasim për kushtet. Qartë. Për komoditetin, palestrat janë akoma më të mira. Edhe skena është më e mirë. Pra duhet të bëhet nga ana e brendshme, nga ana artistike duhet të jepet akoma më shumë. Mirë, po më trego pak tani se ti duhet ngresh këto dy vajzat që është edhe krenari në vetvete. Unë mbaj dy goca mbi supë thua ti, edhe kjo do të thotë që kërkohet forcë, nuk është një gjë. Çfarë shërbimi bën një artist cirku, një akrobat, pra ti duhet të jesh fleksibël, pra s'mund të jesh tepër muskuloz, po duhet të jesh shumë i fortë gjithashtu që të ngresh këto. Çfarë bën? Çfarë ushtrim, çfarë gjërash? Te unë i kam prek gjitha shërbimet. Që nga më elementarja, që është aerobi, koreografi, pas të e përkëtit fizike, me gjitha. Pas të e se akrobacia specifik vete, këto gjë edhe tjera janë specifik vete, për të forcuar. Edhe jo që tha ty që do t'jesh fleksibël, nuk do t'jesh shumë, edhe kjo është specifik vete. Normal, në gjeshur pa fundë. Sa unë në një servit është? Si orar pune, kam 4 orë, 4-4 orë pak si orar pune, po që më është dash me punu pak më shumë, për të arritur ku duhet. Ku duhet unë ose duhet akoma më shumë. Kjo periudha e pandemisë ju ka trishtuar pak kësa, sepse ju jeni, më thatë që akoma nuk jeni hapur, pra nuk jeni filluar nga aktivitetet ende. Në sezon artistik, bëhet ndërcir akoma jo. Periudha e pandemisë. Periudha e vështirë. Siçi ka trishtuar të gjithë, edhe ka trishtuar, fat, po unë se kam lënë bosh. Unë për vete personalisht nuk kam lënë bosh. Dhe që bën klonin, po? Edhe klonin. Ka gjithmonë një pusjeshje. Ka gjithmonë, përpiqemi. Përpiqemi. Për mirë. Nga vjen mirë. Rubin Zuna, zonja e zotrinj, artist cirku prej një jete të tërë që 5 vjeç është pjesë e cirku kombëtar këtu. Shqipi, shumë faleminderit për kohën. Faleminderit Rubin dhe suksese. Faleminderit ju për ftesën. Mirë.